Mirë se vini në kanalin tonë Fuqia e Trurit. A ju ka ndodhur ndonjëherë që dora të fillojë të dridhet papritur, që palla e syrit të kërcej vazhdimisht ose të ndjeni dridhje në këmbë pa ndonjë arsye të dukshme? Shumica e njerëzve kanë përjetuar këtë ndjesi të paktën një herë në jetë. Në shumë raste dridhjet zgjasin vetëm disa sekonda ose minuta dhe largohen vetë. Por ndonjëherë ato mund të përsëriten shpesh ose të jenë shenjë se organizmi po përpiqet të na tregojë se diçka nuk po funksionon siç duhet. Dridhjet nuk janë gjithmonë shenjë një sëmundje serioze. Ato mund të shkaktohen nga lodhja, stresi, mungesa e gjumit apo edhe nga konsumimi i tepërt i kafes. Megjithatë, në disa raste ato mund të lidhen me mungesën e vitaminave, çrregullime hormonale ose sëmundje të sistemit nervor. Në këtë video do të shohim 7 shkaqet më të zakonshme që mund ta bëjnë trupin të dridhet papritur, kur nuk ka arsye për panik dhe kur është e rëndësishme të kërkoni ndihmë mjekësore. Para se të vazhdojmë, bëni subscribe që të mos humbesni asnjë video që ju bën të kuptoni më mirë shëndetin tuaj. Stresi dhe ankthi. Një nga shkaqet më të zakonshme të dridhjeve është stresi. Kur organizmi përballet me ankth ose frikë, ai zliron hormone si adrenalina, të cilat përgatitin trupin për të reaguar ndaj rrezikut. Si pasojë, muskujt tensionohen dhe mund të shfaqen dridhje në duar, këmbë ose në të gjithë trupin. Disa njerëz e vërejnë këtë para një provimi, një interviste pune ose gjatë një situate që u shkakton emocione të forta. Në shumicën e rasteve, dridhjet largohen sapo trupi qetësohet. Mungesa e gjumit. Gjumi është thelbësor për funksionimin normal të trurit dhe muskujve. Kur nuk fleni mjaftueshëm ose gjumi është i ndërprerë për disa net me radhë, sistemi nervor bëhet më i ndjeshëm. Kjo mund të shkaktojë dridhje të lehta të duarve, kërcitje të çepallës së syrit ose spazma të vogla muskulore. Shumë njerëz vërejnë se këto simptoma përmirësohen pasi rikthehen në një rutinë normale gjumi. Kafeina dhe pijet energjike. Një filqan kafe në det zakonisht nuk shkakton probleme. Për konsumimi i sasive të mëdha të kafes, pijeve energjike ose produkteve me shumë kafeinë mund të stimulojnë sistemin nervor më tepër se ç'duhet. Rezultati mund të jetë dridhja e duarve, ndjesia e nervozizmit, rrahje më të shpejta të zemrës dhe vështirësi për të fjetur. Nëse dridhjet shfaqen menjëherë pas konsumimit të kafeinës, mund të jetë e dobishme të ulni gradualisht sasinë. Niveli i ulët i sheqerit në gjak. Kur niveli i glukozës bie shumë, organizmi reagon duke çliruar adrenalin. Kjo është arsyeja pse disa njerëz përjetojnë dridhje, tjerësitje, uri të fortë, marramendje ose ndjesinë se do të humbasin ndjenjat. Kjo situatë është më e zakonshme tek personat me diabet që përdorin insulinë ose disa medikamente për uljen e sheqerit, por mund të ndodhet edhe tek persona të tjerë pas agjerimit të gjatur ose vakteve të humbura. Nëse këto epizode përsëriten shpesh, duhet të vlerësohen nga mjeku. Mungesa e disa vitaminave dhe mineraleve. Muskujt dhe nervat kanë nevojë për vitamina dhe minerale për të funksionuar normalisht. Mungesa e magnezit, vitaminës B12, kalciumit ose kaliumit mund të shoqërohet me spazma muskulore, dridhje ose kërcitje të pavullnetshme. Kjo nuk do të thotë se çdo dridhje vjen nga mungesa e vitaminave, por në disa raste kjo mund të jetë një nga arsyet. Një dietë e balancuar dhe analizat laboratorike mund të ndihmojnë në identifikimin e mungesave. Çrregullimet e tiroides. Gjëndra tiroide kontrollon shpejtësinë me të cilën funksionon metabolizmi. Kur ajo prodhon më shumë hormone se sa duhet, si në rastin e hipertiroidizmit, mund të shfaqen dridhje të duarve. Këto shpesh shoqërohen edhe me simptoma të tjera si humbje peshe, rrahje të shpejta të zemrës, djersitje, nervozizëm dhe ndjeshmëri ndaj nxehtësisë. Për këtë arsye, nëse dridhjet shoqërohen me këto simptoma, mjeku mund të rekomandojë analiza për funksionin e tiroides. Sëmundjet e sistemit nervor. Në disa raste, dridhjet mund të lidhen me sëmundje që prekin sistemin nervor. Një nga më të njohurat është sëmundja e Parkinsonit, por ekzistojnë edhe lloje të tjera dridhjesh, si dridhja esenciale, e cila është shumë e zakonshme dhe shpesh shfaqet në disa anëtarë të së njëjtës familje. Është e rëndësishme të theksohet se jo çdo dridhje është shenjë e Parkinsonit. Megjithatë, nëse dridhjet vazhdojnë, përkeqësohen ose fillojnë të ndikojnë në aktivitetet e përditshme, është e rëndësishme të bëhet një vlerësim neurologjik. Pse dridhet vetëm çepalla e syrit? Kërcitja e çepallës është një nga ankesat më të zakonshme.
Në shumicën e rasteve, ajo lidhet me lodhjen, stresin, mungesën e gjumit ose konsumimin e tepërt të kafeinës. Zakonisht largohet vetë brenda disa ditësh. Megjithatë, nëse vazhdon për javë të tëra ose shoqërohet me dobësi të fytyrës apo probleme me shikimin, duhet të konsultoheni me një mjek. Si mund të ulni dridhjet? Nëse shkaku lidhet me stilin e jetesës, disa ndryshime të thjeshta mund të ndihmojnë. Fleni mjaftueshëm çdo natë, kufizoni konsumimin e kafes dhe pijeve energjike, mbani një dietë të balancuar dhe mos ja nënshkaloni vaktet, pini mjaftueshëm ujë gjatë ditës. Gjithashtu mundohuni të menaxhoni stresin përmes aktivitetit fizik, teknikave të relaksimit ose aktiviteteve që ju ndihmojnë të qetësoheni. Nëse dridhjet vazhdojnë pavarësisht këtyre ndryshimeve, duhet të kërkoni këshill mjekësore. Kur duhet të shqetësoheni? Duhet të konsultoheni me një profesionist shëndetësor nëse dridhjet shfaqen papritur dhe janë shumë të forta, përkeçohen me kalimin e kohës, shfaqen edhe kur jeni plotësisht në qetësi, shoqërohen me dobësi të muskujve, vështirësi në të folur, ecje ose ekuilibër dhe ju pengojnë të kryeni aktivitete të zakonshme si të shkruarit, ngrënia ose mbajtja e objekteve. Një kontroll në kohë mund të ndihmojë në identifikimin e shkakut dhe zgjedhjen e trajtimit më të përshtatshëm. Dridhjet e papritura të trupit janë një simptom që mund të ketë shumë faktorë. Në shumicën e rasteve, ato lidhen me stresin, mungesën e gjumit, kafeinën ose faktorë të tjerë të përkohshëm. Megjithatë, ndonjëherë ato mund të jenë sinjali mungesës së vitaminave, rregullimeve hormonale ose sëmundjeve të sistemit nervor. Prandaj, nëse dridhjet bëhen të shpeshta, zgjasin për një kohë të gjatë ose shoqërohen me simptoma të tjera, mos i injoroni. Trupi shpesh na jep sinjale para se një problem të bëhet serioz, dhe njohja atyre është hapi i parë drejt kujdesit për shëndetin. Kaq për këtë video. Faleminderit që na ndoqët dhe për më shumë video të tilla bëni subscribe, like dhe comment.